Autoriteti Kombëtar i Ushqimit kërkon ashpërsimin e masave në kodin penal për ata që kryen shkelje për sa i përket sigurisë ushqimore. Sipas deklaratës së këtij institucioni, gjatë vitit të shkuar janë denoncuar 65 raste që lidhen me sigurinë ushqimore, si tregtimin e produkteve të pasigurta, prodhimi i kundralishëm i tyre dhe mashtrim falsifikim ushqimor për të cilat ka dispozita të caktuara në kodin penal. Nga trajtimi këtyre materialeve ka rezultuar se edhe vetë formulimi dispozitës penale ka problematika, çka vështirëson deri pa mundëson dënimin penal të të dyshuarve. Sipas AKU, ndryshimet ligjore duke u mbështetur në praktika të ngjashme të vendeve të rajonit dhe vendeve të Bashkimit Evropian dhe SBA janë në proces qyrtimi në Komisionin Parlamentar. Televizioni Skampa mori mendimet e qytetarve në lidhje me këtë temë. Ata shprehen se e mbështesin propozimin e AKU për përforcimin e ligjit të sigurisë ushqimore, pasi kjo ka të bëjë me jetën e njerëzit. Po natyrisht se ky proces ka të bëjë me jetën e njerëzimit, nëse jeta e njerëzimit preket. Ky për mua është faj në shkollat. Më thë masa duhet të jenë strikte dhe të rrepta sepse ka të bëjë drejt për drejt me jetën e njerëzit. Patjetër, ndryshe është siguria ushqimore në Shqipëri një problem i vazhdueshëm. Probleme ka sa vijnë gjërat përmirësohen, natyrisht. Unë për vetë time nuk e vesh. I kontrolloni datat e skadencave dhe produktet ushqimore kur i vjen? Patjetër që i kontrollojmë. Jeni kujdesshëm. Jam i rregullt për atë punë, i kontrollojmë deri tash, s'kemi pasur ndonjë problem. Kontroll s'ke çfarë bën. Kontrolli. U bë ligji, kontrolli. Edhe ky kontrolli kush e bën bën shteti. Duhet të aprovuar ky ligj. Patjetër. Me vend është ajo punë. Do ndihmojnë në sigurinë, në përmirësimin e kushteve që prodhohen produktet? Neve kemi shpresë, po se sa mund të... Është një propozim që AKU-ja e ka bërë qeverisë. Patjetër duhet të aprovuar. Duhet të jenë më të rrepta ligjet. Më të rrepta, shumë e drejtë. Pa ligje nuk ka, domethënë, drejtim. Në njoftimin zyrtar, Autoriteti Kontrollit të Ushqimit shton se këto ndryshime në kodin penal do të kenë një impakt më të gjerë në garantimin e sigurisë ushqimore, parandalimin e shkeljeve në mbrojtjen e shëndetit dhe jetës së konsumatorit, si dhe do të disiplinojnë palishmërit mbi situatën e kriminalitetit ushqimor, e cila në pamje të parë duket e rregullt, por fsheh labirinte të mëdhaja me pasoja fatale për gjeneratat e brezave të ardhshëm.